Qerdhja Ardhmëria Jonë në Ferizaj është zgjeruar me hapësira të reja lojrash fal kontributit nga Gjambo dhe Fondacioni Mane. Projekti përfshin rinovimin e këndeve të lojës me elemente edukative, kreative dhe të sigurta, duke përmirësuar kushtet për zhvillimin e hershëm të mbi 300 fëmijëve. Kjo nismë është pjesë e strategjisë afatgjatë të Gjambos dhe Fondacionit Mane, me fokus në edukimin, mirëqenjen dhe mbështetjen e komunitetit, veçanërisht të fëmijëve dhe familjeve në nevojë. Ky vit i ri e gjeti Qerdhën Ardhmëria Jonë në Ferizaj me hapësira të reja të dedikuara për fëmijët. Gjambo në bashkëpunim me Fondacionin Mane dha një kontribut domethënës për komunitetin lokal në Ferizaj, duke ndërtuar një hapësirë të re lojrash më të sigurt dhe funksional. Projekti përfshin rinovimin e këndëve të lojës me lodra interaktive, shtëpiza edukative, hapësira për lojë kreative dhe elemente që nxisin zhvillimin motorik dhe social të fëmijëve. Projekti synon përmirësimin e kushteve për edukimin dhe zhvillimin e hershëm të më shumë se 300 fëmijëve. Përmes projekteve të përgjegjësisë sociale në bashkëpunim me Fondacionin Mane, synojmë të krijojmë kushte më të mira për edukimin dhe mirëqenien e fëmijëve. Investimi në mjedise të sigurta dhe stimuluese është një hap i rëndësishëm drejt të ardhmës së tyre. Ky projekt është pjesë e strategjisë afatgjatë të Gjambo dhe Fondacionit Mane, e cila ka në fokus shëndetin, edukimin dhe mirëqenien e komunitetit, me theks të veçantë tek fëmijët dhe familjet që kanë nevojë për mbështetje shtesë. Ky projekt është një tjetër shembull për kushtimit të Gjambos dhe Fondacionit Mane për të krijuar një të ardhme më të ndritur për komunitetin tonë. Hapësira e re e lojrave është një dhuratë që reflekton vlera të forta dhe kujdes për fëmijët. Sot është një ditë e veçantë për institucionin tonë dhe mbi të gjitha për fëmijët tonë. Me këtë rast falenderojmë Gjambon për financimin e projektit, për mbështetjen dhe donacionin e lodrave të oborrit, të cilat janë jashtëzakonisht të mirëseardhura dhe domosdoshmërisht në zhvillimin e fëmijëve në moshën 0 deri në 6 vjet. Gjambo është një kompani ndërkombëtare e cila operon në shitjen e lodrave, artikujve për bebe, artikujve sezonal dhe dekorativ, produkteve për shtëpinë e më shumë. Gjambo është pjesë e grupit Balfin, një nga grupet më të rëndësishme dhe më të suksesshme të investimeve në rajonin e Ballkanit Perëndimor.